Me rastin e festës së Fitër Bajramit, Bashkia Fetare Islame e Republikës së Maqedonisë së Veriut në Shkup organizojnë manifestimin tradicional me moton Baklavaja e Bajramit, ku për mysafirët e ftuar u servir baklava, ëmbëlsira tradicionale për këtë fest. Kreu i Bashkisë Fetare Islame, Shagjir Fetaj, në fjalën e tij përshëndet se falënderoi mysafirët për prezencën dhe urimet e tyre me rastin e festës së Fitër Bajramit, ndërsa më tej u shpreh se ky manifestim organizohet me qëllim që në vazhdim dhe në të ardhme, në raste të këtilla si kjo, të urojmë dhe të festojmë së bashku. Më paraqet kënaqësi e veçantë që sonte jemi bashkë në këtë natë të festës së madhe të Fitër Bajramit. Fest kjo që na gëzon edhe më tepër, sepse simbolizon fitoren e madhe shpirtërore të Ramazanit, ku në sfera të ndryshme ngritëm vetdijen tonë mbi Zotin, vetveten, familjen, mbi të mirën, paqen, solidaritetin dhe mbi të gjitha respektin ndaj njeriut. Sot jemi këtu të dëshmojmë në praktik se vlera më e madhe e Zotit është njeriu. Andaj, agjerimi ishte një proces shpirtëror, ku brenda 30 ditësh, me realizimin e obligimit të Zotit agjerimit, ne vendosëm të reformojmë vetveten dhe familjet tona, për të përgatitur për të qenë të vetdijshëm se vlera e njeriut qëndron në atë sa do të jetë në shërbim të evitimit të së keqes dhe të shëmtuarës, me qëllim që me gjithë qenjen e vetë të përgatitemi për të kultivuar të mirën, konstruktiven, paqen, solidaritetin dhe bashkjetesën me të tjerët, pa marë parasysh përkatësinë e tij nacionale dhe fetare. Edhe kjo natë e quajtur nata e baklavas e tubimit ton ka për qëllim të jemi pranë njëri tjetrit, të ngritim përgjegjësinë e afërsisë, ndihmës, urtësisë e mençurisë, aksionit në sferën e ngritjes së vlerave të njeriut, si vepra më madhore dhe më e bukur e Zotit. Fetaj në vim të fjalës së tij në emër të Bashkisë Fetare Islame, organeve dhe institucioneve që drejton BFI, uroi festën e Fitër Bajramit të gjithë besimtarve në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe më gjerë me theks të veçantë akreditimin e medreses. Ky Ramazan, përveç vlerave të tij shpirtërore, na e dha edhe një vlerë historike, për të cilën jemi përpjekur me dekadë. E ajo është akreditimi i shkollës së mesme Medreseja Isabeu, e cila ka qenë breng edhe të atyre paranesh, breng e të gjithë faktor, ka qenë breng edhe të faktorit të jashtëm, në veçanti ambasadës amerikane dhe ambasadave tjera, të cilët gjithmonë na pyesnin se çka bëhet me medresen. Po ja që i erdhi momenti që kjo çështje të përfundoi dhe tani nxënësit e medreses të jenë të barabartë në këtë shoqëri, sepse janë bi dhe bia të kësaj shoqërie, të jenë të barabartë me të gjithë nxënësit e shkollave të mesme në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Andaj përzemërsisht falënderoj këtu Kryeministrin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, zotri Talat Xhaferin, i cili dha kontributin që definitivisht t'i jep epilog kësaj çështje, duke falënderuar të gjithë faktorët tjerë që ndihmuan në këtë proces shumë të rëndësishëm. Në këtë manifestim ëmbëlsirën tradicionale të kësaj feste shijuan një numër i madh i mysafirëve, ndër të cilët kryeministri Talat Xhaferi, ambasadori i Bashkimit Evropian David Gir, zëvendës kryeministri Artan Grubi, si dhe funksionar, ambasador, udhëheqës të komunave të vendit dhe të tjerë.